Kjo me siguri ishte mbledhja e fundit e qeverisë së Kosovës, të cilën kryeministrin e largim Hashim Thaçi e ka shfrytzuar që t'i falenderoj kabinetit të tij që ka punuar për 3 vjetët e pavarësisë së Kosovës. Me rastin e 3 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, Thaçi ka uruar gjithë qytetarët, ndërkaq ka kujtuar ata që sakrifikuan më së shumti për arritjen e lirisë dhe pavarësisë. Pavarësia e Kosovës është merit i çdo qytetari të Republikës së Kosovës. I falenderoj dhe gjithë mesin ndërkombëtar që kanë dhënë mbështetjen në procesin e lirisë dhe bërjes e Kosovës shteti pavarë dhe sovran, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Vendet e Bashkimit Evropian, NATO-n dhe gjitha vendet tjera të rajonit. Sot, kur festojmë 3 vjetorin e bërjes e Kosovës e pavarur dhe sovrane, ne kujtojmë sakrificat e çdo qytetarit e Kosovës. Ne kujtojmë me respektin dhe krenarin më të lartë gjithë dëshmorët e lirisë, herojt e Kosovës, gjithë luftëtarët e lirisë, veteranët e luftës, pra gjithë qlirimtarët e vendit e qlirimtarët e Kosovës janë gjithë qytetarët e Kosovës. Prandaj, për bërjen e Kosovës shtetë, është merita e çdo qytetari dhe se cili duhet të ndihet krenar me të arriturat e vendit tonë. Për pavarësinë dhe arritjet e Kosovës gjatë periudhës 3 vjeçare, Thaçi ka falendëruar pa përjashtim gjithë antarët e gabinetit qeveritar. Kryeministri në largim ka thënë se Kosova gjatë tyre 3 viteve ka arritur sukseset e jashtëzakonshme. Dëshiroj t'i falenderoj edhe gjithë ministrat, zëvendës ministrat, stafet e tyre që punuan deri në momentin që për arsye të një ora politike u larguan nga qeveria, por që me punën e tyre i kontribuan këti suksesi të rritë Kosovës. Pra, pa dallim partijak, pa dallim etnik, i falenderoj gjithë ministrat që kanë punuar nga dita parë deri sot në kabinetin tim qeveritar, zëvendës ministrat dhe stafet e tyre. Ata u larguan jashtë vullnetit e tyre politik, por këto janë vendimet e partive. Kemi ndërtuar një partneritet shkëlqyeshëm me gjitha vendet e rajonit, me Maqedoninë, Shqipërinë, Malinë e Zi. Vetëm Serbia ende nuk i ka njohur pavarësinë e Kosovës, por flas me bindje të plot dhe për kushtim të plot se përmbytja e dialogut Kosovë-Serbi për çështje praktike do të rezultojë me njohjen reciproke të Serbisë për Kosovën dhe Kosovës dhe nga Kosova për Serbinë dhe integrimin e dy shteteve në familjen euroatlantike në NATO dhe Bashkim Evropian. Sipas Thaçit, Kosova gjatë kësaj periudhe ka arritur që të përmbush 90% të planit të Atisarit, ka ruajtur unitetin qytetar, politikën dhe etnik dhe ka filluar reforma të thella në gjitha sferat, si dhe ka ecur me hapa të shpejtë në zhvillimin ekonomik dhe ngritjen e mirëqenies së qytetarëve. Ai ka thënë se mandati i ashëm për qeverinë e Kosovës do të jetë përkushtim për proceset integruese me tekst të veçantë për një periudhë 15 muajshe, Kosova të meritoj liberalizimin e vizave, duke plotësuar kështu gjitha kriteret e kërkuara për këtë.